Gati se një javë kanë rifiluar punët për rehabilitimin e rrugës Todor Gjipovski-Merxhan në Tetov. Punët ishin ndërprer nga policia e Tetovës, pasi që gjatë kontrollit të kryer në punët që realizohet, janë takuar dhe më pas janë arrestuar tre shtetas të Shqipërisë që nuk kanë patur leje për qëndrim dhe për punë në vendin ton. Pas te kalimit të këtyre problemeve, tashmë në këtë rrugë zhvillohen punimet, respektivisht të rregullimi i kaldërmave. Sa i përket punës që rrjedh në vazhdimësi, ata ka vetëm 5 ditë që kanë fillu me punë, me rehabilitimin asaj pjese. Ajo përmban nga pjesa e rrugës IRL, që i themi biblioteka e vjetër, deri te pjesa e ladja, apo i themi Dibresta, që fillon rruga Gocë Delçef nga e pjesa. Në më thanë, përmban një gjatësi prej 140 metre, gjatësi, gjersin dikun të ka 4 metre, dikun ka 5, dikun ka 6, kryesisht dikun të është deri në 1000 metre katror, dhe më thënë gurës që dhe duhet të njëtët që janë zjerë dhe zërënëson me të njëtët, dhe më thënë. Pasi që është rrugë që ndodhet në pjesën e vjetër të qytetit të Tetovës, asfaltimi nuk parashihet, por vetëm rregullimi pllakave prej guri. Nga sektori për komunikacion dhe tokë ndërtimore thonë se janë munduar që në këtë zonë të mos shtrohet asfalt, por të ruhet identiteti rrugës. Të njëjtat gurës që janë kanë qenë të vendosur janë zjerë, të njëjtat kthehen, rikthehen, domethënë në vendin e njëjtë dhe vetëm bëhet rehabilitimi dhe rrafshimi i të njëjtës rrugë. Nuk ka as pak, dhe më thënë, ndërhirje tjetër që me plaka qera begatoni apo me asfalt. Dhe më thënë, ne mundohemi që ta ruim identitetin asaj rruge, kryesisht dhe të plotësohet se kemi mungesa disa metrë katror që janë zjerë ko pas kohë dhe nuk kemi informacione ku janë, ne atë dhe të plotësohet me të njëtët rrugë se kemi një rezervë që janë zirë nga rrugët tjera paraprakisht kemi në lokacionin e ndërmarjes tonë, në më thonë, ata dhe të plotësohen kryesisht me të njëtët gurë që nuk dhe të ndrejnë në pamjen dhe identitetin asaj rrugë. Në Tetov, kryesisht në zonën e vjetër, ka shumë rrugica që janë me plaka prej guri dhe të njëjtat sipas komunës nuk janë duke u zëvendësuar me asfalt, nga se tentohet që ajo pjesë të mbrohet që të ruhet ashtu siç ka qenë. Ekzistojnë shumë rrugë, kryesisht janë pjesë e qashisë e për, shumë rrugë që janë me të njëjtët gurë, dhe më thënë, plaka të gurit. Ne, si komunë, dhe më thënë, jemi të mendimit, idejës që ne të arrujmë identitetin asaj rrugë, dhe më thënë, me ato pjesë, dhe të vazhdojmë ku janë të dëmtuara, dhe më thënë, dhe të vazhdojmë që të bëjmë rehabilitimin e të njëjtëve. Pjesa tjetër që nuk ka të bënë me atë, dhe të vazhdojt me pjesën tjetër që ka të bënë me asfalt apo me plaka begatoni që ka me tjetër kategoritë të rrugës. Asnjë rrugë në territorin e komunës së Tetovës nuk është mbrojtur me ligj që do të ndalonte ndërhyrjen, respektivisht të zëvendësimin e kaldërmave me asfalt, por nga komuna e Tetovës thonë se kjo është mbrojtur me iniciativë të vetë komunës. Nga komuna e Tetovës nuk përjashtojnë mundësinë që të ketë një vendim që këta rrugë në zonën e vjetër të jenë zonë mbrojtur.